تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، دواجدون تاش من حديث الحديث الخامس والثلاثون حديث ترادت بيس اكسايل ليبريت الاربعين النووية تحافظ النووي رحمه الله. The prevleras të kësaj librit, që të regon vleran e lartë të kësaj librit, arbain e nëvija, të regon se djetarët të mëdhej e kanë shpjegu këtë libra. Qënë kë kohën kër e ka shkruetur, e nëvoj, rahimullah. Si Ibn Daqiq el-Id, nga djetarët të mëdhej, e ka shpjegu këtë libra. Edhe ma vonë, djetarët sot, Shekhu Themin, Rahimullah, Shekhi Ibn Bazi, Shekh Feuzani, e këshu më rathë, kjo të regonë, do më thonë, vlerën e madhe e kësaj, të kësaj librit, El Arba'in, En Nevovija. Kjo hadith, thot En Nevovi, Rahimahullah, an Ebi Hurejrat, radiallahu, an qal, qala Resulullahi, sallallahu aleyhi wasallam, la te hasedu, mos kini zili njërin tjetrit, wala të ne gjashu, dhe mos e mashtroni njërin tjetrit, wala të baghadu, dhe mos e ureni njërin tjetrin, wala të dabaru, dhe mos ja ktheni njërin tjetrin shpinën, wala je bi' ba'dukum ala bej i bad, dhe mos dërhyni në shitblerjet e juja, mos ndërhyni do më thonë në shqitblerjet e mes muslimanve, wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni rob të Allahut vlezër, do më thonë bëhuni vlezër për Allahun të barake vë ta'ala, wal muslimu akhul muslim, muslimani e ka vla muslimanin, la je dhlimuhu, nuk i bën pa drejtësi, la je këdhiluhu, dhe nuk e trafton, wa la je këdhibuhu, dhe nuk e gënjen, wa la je hkiruhu, dhe nuk e nënqmon. Shkune, këta gjëra ka nevoj në jetën e përdishme të zbatojnë. Këta në fjalë të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, ai i cili nuk flas nga epshi i vet, por mas shumë është ajo, shpalja e Allahu të bareke vë ta'ala. La je hkiruhu, nuk e nënqmon vlajnë e vet, nuk e nënqmon, do vinë shpjegimi. At taqwa ha huna, wa jeshiru ila sadrihi thalatha marrat. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe devoçmëria takfallohu është këtu, dhe tregon tre her me gishtin në gjoks. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bi hasbi imriin min e shër, en jekhkir akahu muslim, i mjafton njeriut për shër, për të keqë, me nënshmu vlajnë e vetë musliman. Mjafton si shërë, si të keqë, dhe më thonë me nënshmu njeriun muslimanin musliman. Kullu muslimin ala muslimin haram, demuhu wa maluhu wa irduhu. Gjdo musliman, dhe muslimanit e ka haram. Qka e ka haram? Demuhu, gjakun e atit. I pa prekshëm është gjaku i muslimanit. Pasaj qka? Maluhu. Prona e atit, pasuria e atit, wa irduhu, dhe nderi muslimanit. Gjithashtu është i pa prekshëm, rawahu muslim. Këtë hadith e ka transmituar, do më thonë, imam muslim, rahimullah, në sahihun e vetë. En nevoj, rahimullah,
الحافظ النووي رحمه الله ثوت ما أعظم نفع هذا الحديث وأكثر فوائد سا شون دوبي كا كي حديث سا شون شون دوبي كا كي حديث ذا شيخ صالح الفوزان حفظه الله ثوت هذا الحديث عظيم ومنهج يسير عليه المسلمون فيما بينهم كي حديثش مذشتور është metodologji, është menheq mbi të cilin ecin musliman dhe e trajtojnë njërin tjetrin me këtë hadith. Është menheq. Për çka menheq? Në sjellje në raporte mes muslimanëve. Është menheq. Thot menhejun yesiru alayhi. Është menheq mbi të cilin ai ec dhe e zbaton. Këta këshilla që e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa yajtanibuna fima yadurru ikhwanahum wa yas'auna fima yanfa'uhum dhe thosh e fuzani dhe largohen largohen nga asaj çka i dëmton vëllezërit e vet. Nëse ti din se këtë gjë e dëmton vllain tën, largohu pi asaj, mos këmbgul në asaj, por largohu, larg qëndro dhe shpejto, nxito në dobin për vllain tën. Këtu të menheq, me pas menheq, mos me bo padrejti, mos me gëny. Sot ai thot selefi gënjen sa don. Kur ta pyesësh ku ta kërkosh, me verifiku, lloj lloj gënjesh rradhën. Pejgamberi sa thot muslimani nuk e gënjen muslimanin tjetër. Nuk i bën padrejti. Prej padrejtisë është mi afshe hakun. Mos lisni për fitnë. Se bon fitnë. Jo, fjala jote me këtë fjalë ti ke bo fitnë veç. Dhe kjo është padrejti ndaj vëllezërit tëm. Që mi afshe hakun. Po duhet të shpjegohet hakun dhe të mësohet haku. Dhe Shekhu Themin Rahma thot, hadha al hadithu adhim, kjo është hadith madhështor, jemba ghilil insan, duhet njeri u insani, en jesir alejhi fi muamelatih ikhwanihi, duhet njeri u me ec me këtë hadith në raportet me zvezrit të vetë. Dhe me këtë hadith me ec. Këtë hadith me zbatu, prandaj, e Nevoj Rahimullah ka zgjedhur këta 20 hadithe që mi pas muslimani leht me mësu për menç dhe mi zbatu në ditën e përdiqme. Kujtoj këta hadithe, kej pa, ti kesh parasysh. Kur don diçka, ja Abdullah, o ti ropi Allah, kur don diçka me vepru, atër mendoj këtë hadith. A ti me të vërtet beson se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërguari Allahut dhe e thot hakun? Atër zbatoj këta fjale për nga mërë sallallahu alaihi wasallam. Do shofin se si do me thonë vlezërit do përmisohen. Qfar vlazërit, qfar uhua do kena. E kur fillu njerëzit me shku ena e në knena, mos mes mas këtit menhegjit, menhegjit për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, u përqajtën dhe u dopsuan. Prandaj, fuqia jonë është këtu, kthehemi ke këta këshilla, këshilla e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se këtu edhe e përfshin këj hadith, dashuria do më thonë dhe muslimanit, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, walladhi nafsi biyadihi. Betohet të më thonë në ajë e cili është shpirt jenë në dorën e ati. Të më thonë, betohet në Allahun të barek o tala, la të të khullu lë gjennë, nuk do hynë në gjennë. Deri sa, hatta të minu, deri sa, besoni. Dhe wala të minu, nuk besoni, hatta të habu. Dhe ju nuk kini besoni, nuk besoni, deri sa të ardoni njërin tjetrin. Pasa thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala edullukum ala shejin, idha faaltumuhu, të habeptum.
A mosu atregoj, mosu udhëzoj unë juve në diçka, nëse ju e zbatoni atë, do e doni njërin tjetrin. Pasaj pa tjetër sahabat do thoshin, po, pasaj thot pejgamber, efshu selam bejnakum. I transmitu në sahih muslim. Me thonë, përhapeni selamin me zjushve. Kjo do më thonë është shenë për shkacheve, që musliman vlezëri ta duan njërin tjetrin. Dhe Imam Ahmedi Rahimullah thot, dhe prej shenjave që njeriu e don bidatqiu me i dhënë selam. Ky hadith është argument. Pse se pejgamberi s'm ka thënë, përhapeni selamin. Pse? Kjo është prej shkacheve që njëri tjetrit ta duan. E Imam Ahmedi Rahimullah argument ka thënë, se nëse njeriu jep bidatqiu selam, se e don ata. Ma në dunë e pas kujdes. Dhe Sheikh Rabia Hafidhahullah thot se çështja e vllazëris, hadhi umur azima. Këta çështje janë çështje madhështore. Kush e din prej juve se sa e sa do shpërblehet prej Allahut te bareke o teala për mirëmbajtjen e raporteve mes vëllezërve? Do thonë Allahu e din shpërblimin për këtë gjë. Prandaj nuk duhet me e vlerësu këtë gjë e lehtë. Gjë do më thënë e pa vlerë, jo. Me imbajt raportet për hirë të Allahu me vlezërit, o është prej umur adhima, thot Sheikh Rabia, prej qeshit e madhështore. Dhe pasaj thot Sheikh Rabia se në një hadith kutsi, që edhe Sheikh Albani ka bo sahih këtë hadith, thot Allahu të barëke vëtë ala, wajjebat më habbati, është bërë dashuria ime obligim. Se cili besimtar kërë dëgjon këtë fjalë, Allahu thot, dashuria ime është bërë obligim. Tash, për kënë është bërë obligim kjo dashuri? Thotë Allah të barë këtë alë, lill mu të habina fia, ata që ka e duan njërin tjetrin, për mu, për Allah të barë këtë alë. Wall mu të gjelisina fia, dhe ata që takohen, për mu, për irtë Allah të takohen ata. Wall mu të zau irina fia, dhe ata që e vizitoj njërin tjetrin, për irtë Allah. Kjo është krejt ibadet. Kjo konsiderohet domethën ibadet me vizitu vllain ton për hir të Allahut te bareke ve teala dhe me mësu hakun njërin tjetrin dhe me akutu hakun njërin tjetrin dhe me i dhën gajret dhe me i tregu me bo sabër në këtë rrugë. Kjo gjithë ka domethën shpërblim njeriu tek Allahu te bareke ve teala dhe gjithashtu është bër obligim dashuri Allahut ndaj ata wal mutabadhilina fiha. Ata të cilat e ndihmojnë njërin tjetrin për hir të Allahut. Ai nuk e ndihmon që ai tjetrit i thot faleminderit ose shukran, jo. Ai e bën atë për Allahun te bareke ve teala. Dhe e pret shpërblimin për Allahun te bareke ve teala. E nuk e pret shpërblimin prej njerëzve. El hasad, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la të hasedu, mos keni zili njërin tjetrit. Kjo khitab, kjo drejtim, nda kujtë është? Nda muslimanve, nda besimtarve. Këtu nuk thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mos besimtarët. Për besimtarët, la të hasedu. Kush ishin prezent në atë kohën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Sahabët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i edukonte me këta këshilla. La te hasedu, mos kini zili njërin tjetrit. Sheh Abdul Muhsin al-Abbas thot se zilia mundet me qenë për çështjet e dunjallokut dhe për çështjen e ahiretit, domethënë për çështjen e fesë. Do thonë nuk do thot zilia veç se me pas zili njëri tjetrit për çështjen e dunjas. Pse ai ka tregtim më të madh dhe më përparuar ose kjo diçka jo, por ndos edhe me pas zili për fenë. Dhe Shehu Themin Rahimullah thot se disa djetar e kanë definuar hasedin temenni zewalu ni'mat Allahi azze wa gjel ala gajri. Me shpresu definicioni hasedit, disa djetar thot Shehu Themin, ba'dul ehlulil, me shpresu që dhuntia e Allahut të largohet për një njeri. Ti e shikon një dhunti tek një person, Allahu ja ka dhënë atë mirësi, atë dhunti,
dhe ti shpreson në zemrën tënde mbrenda, edhe nëse dosha nuk e shfaqesh me gojë, po ti shpreson. Shpreson do të thonë çka? Që ajo mirësi, ajo dhunti të largohet prej tjetrit. Kjo është do të thonë prej smundjeve të zemrës, që duhet me ushëru kjo smundje me këta fjalë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. La te hasedu, mos keni zili njërin tjetrin. Shekhu l'Islam rahimullah e ka definuar pak më ndryshe. Dhe Shekhu Themin rahimullah thot se definicioni Shekhu l'Islamit është ma tamam. Qka është definicioni Shekhu l'Islamit? Shekhu l'Islam thot el hasedu, kerahatu ma en'ama Allahu bihi ala ghayrihi wa in lam yatamanna zawaluhu. Hasedi është, thot Shekhu l'Islam ibn Tejmije rahimullah, me pas urrejtje për një dhunti që ja ka dhënë Allahu një person. Edhe nëse nuk shpreson që ajo të largohet prej atij. E para ishte me shpresu, me u largu ajo, do më thonë nga persone. E dyta, definicioni Shekhu l'Islam ibn Tejmije rahimullah, jo, ndosha ti nuk shpreson, nuk dëshiron që ajo dhunti, ajo mirësit të largohet prej atij. Por, çka? Uren pse aje ka atë mirësi. Ti uren, do më thonë, ke urejtje për atë person pse Allah ja ka dhënë atë, do më thonë, atë mirësi. Edhe hasedgjiu, njeriu, do më thonë, që ka zili, ka një jetë shumë të palumtur dhe një jetë të ngushtuar. Pse? Se çdo ditë ai shefte të tjerë që Allahu jep mirësi aty në vend. Ai sa ka mbaruar me njënin, ja ka pa vundit e Allahut, ka është takuar me donjanin, takon një tjetër, takon një tjetër të nesërmën, gjithmonë shikon të njerëzit, Allahu jep mirësi. Edhe ai gjithmonë mërzitet për atë. Gjithmonë, domethënë zemra e ka të ngushtuar. Prandaj prej kësaj, domethënë smundjes, kësaj lloji të smundjes el hasad, duhet njeriu do më thonë të me sa ma shumë me punu me largu do më thonë këtë smundje e zemrës. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala tanajashu. Wala tanajashu, mos e mashtroni njërin tjetrin. Ky lloj mashtrimit, Shekhu Themin rahimullah e përmend se është lloj në shitblerje. Njëri don me ble diçka, ky pronarja saj i fsheh disa mangësia që i posedon ajo gjë. Nuk i tregon, do më thonë, nuk i kalzon mangësi që a i ka. Por, a i e pyt, a ka mangësi? Thot, nuk ka mangësi. Pse? A i shpreson me atë, do më thonë, që me eshit sa ma shpejt, edhe me marat qmimin e duhur që ka i e don, e sinon. Dhe kjo është ndaluar në Islam. Ibn Rajab rahimullah, Ibn Rajab rahimullah, mos e mashtroni njërin tjetrin, thot është edhe më e përfshihshme. Nuk përfshihet vetëm në çështjen, domethënë, e tregtisë, me mashtruan njerëz, por në krejt çështje, domethënë, me vepru me hilje. A përdoret hilja? Domethënë me vepru me hilje me njerëzit, jo vetëm në tregti, po edhe në aspektet të tjera në jetës, me vepru me hilje, me mashtrime, që me emri qëllimin që e ke ti. Gjithë kjo është ndaluar në Islam. Është ndaluar në Islam, do më thonë, me vepru një gjë të tillë. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala tabaghadu, dhe mos e ureni njërin tjetrin. Mos e ureni njërin tjetrin. Kjo lloj i urrejtjes, me pas njeriu urrejtje për njërin tjetrin,
është urrejtje për shkak të epsheve, epsheve personale. Ky lloj rrepsisht ndalohet me pas urrejtje për një musliman për epshet private, për epshet personale. Kurse thot Ibn Rajab el-Hambeli rahimahullah, ky imam i madh, thot, por ta urrejsh dikën për Allahut është prej halkave më të larta e imanit e besimit. Atëherë do më thonë, nuk duhet me thonë nëse dikush vepron kufër, ose shirk, ose bidat, edhe me thonë, jo, wala te baghadu. Që ka thonë pejgamberi sa, mos të urreni njërin tjetërin. I themi, po, kjo është ashtu, kjo është hak, por, kur flitet çështja për çështje personale, çështje për shkak të epsheve personale, ama nëse është puna për fenë Allahut, kjo lejohet. Lejohet me ta urresh një njeri edhe e kesh problem. Thot Ibn Rajab rahimullah vazhdon dhe thot, nëse një njeri shfaq nga vetja e vetës shër, diçka keqe, dhe ti e urren atë njeri, do shta ai është i arsyetuar për atë vepër, po ti e urren, ti shpërblehesh. Edhe pësa jo është i arsyetuar? Si për shembul, ditën e Ramazanit e shikon dikën tu pi uj. Muslimani e urren këtë gjë. Ai tjetër do shta është i arsyetuar. Doktori, mjeku i ka thënë, ti nuk mos agjero se e dëmton shëndetin. Ajnë vetë vetën e vete është i arsyetuar. Por ti ga vepra jote që ke pa ga jashtëzin, nuk i një rruga se këta ku. Shpërblehesh. Shpërblehesh, dhe më thona, për edhe thot Ibn Rajab rahimullah, por nëse një njeri shfaq ga vetë vetja hajrë, edhe pse është i prishur, ajnë brenda, nuk e tregon këtë, nuk e shfaq, dar atë që ka shifet nga jashtë, shfaq ajë hajrë. Dhe ti e donat, edhe psa jo është i prishur, po ti nuk e dinat, shpërblehesh për dashurin të nda. Pse? Se ti e donë për hajrin. Ti nuk e adin të fshehtën atit. E kuptu këtë, do më thonë, nësa ajë shfaq të keqen, ti e uren. Edhe ajë nëse është i arsjetuar. E dyta, nësa ajë shfaq hajrit, edhe ndoshta në brenda jo është i prishur, i kalbët, po të ajë shfaq hajrin, e donë ti për hir të Allahu të barëke, u e të ala dhe për kësh përblehesh. Pra ndaj ka nevoj këtu, si në ka këshulluar neve Sheha Blad Bukhari gjithmonë në durusën në mësimet, me qenë njeri u selefi, jashtazi dhe mbrenda. Do thonë, këtë selefizëm, këtë menheq, me e zbatu, me e implementu në jetën tënde, jashtazi para vlezërve edhe mbrenda. Se nuk të bën dobi nëse njerëzit mendojnë se ti e selefiu maj për kryera. Po këtë e bën para njerëzëve. Dhe të kallahu të barëke vë të ala, si që thot që Abdu Bukhari, disa njerëz ka të regohet para njerëzve prej aulia Allah, se është të më thonë. Aqë të regohet i devotëshëm, aqë të më thonë i përmbajtur, por fibat të i njëhi, a në brenda është prej armiqve të Allahot. Tu dojnë me pas njëri kujdes, nga cili loj është. Edhe nëse ka du smundjet brendshme, smundjet zemras, duhet me nëzitu, me shpetu, me i largu ata. Me i largu. Se nuk do të thonë njëri është bo selefi, edhe halas, maroj, aje ka morë kartën e vete për el gjenë. Jo, ka punë, ka sprova. Njëri u vërtetohet e vërteton selefizmin e vetë. Edhe kjo kam thënë vëllezërve shpeshherë tash kohën e fundit, se kjo fitna e Muhammed ibn Hadi ishte sprovë për selefit. Sepse ky njeri doli nga rrethi, safi, më i ngushtë të selefizmit. Safi katërve. Kur përmendesh katër përmendeshin, tash vetëm tre janë. Ky doli për atit safi, prandaj kjo fitna e pati shumë dëm të madh në gjithë botën e ku ka pas selefit. Me e vërtetu vetë vetën. A i e selefi hakikat, brenda dhe jashtë.
Ajo bën dobin njeriu të Allahu të baraka wa ta'ala. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wala tadabaru. Do më than, mos ja ktheni njërin tjetrit shpinën. Do më than, mos i boni njërin tjetrit hexhër, bojkot. Dikush mundet me ardhë edhe më than, ju rabiofsat, që? Wala tadabaru. Ku e kini haru këtë pjesë e hadithit? Mos ja këtheni njërin tjetërin shpina, kurse ju na këtheni gjdo dit neve shpina. Në. I themi ka dal. Ahli sunna vel gjema'a, pre shenjave të ahli sunna vel gjema'a, el firqatu nagja, taifatu l mansura, është ata marin pre argumenteve që është për ata, pro dhe kundra. Nuk fshehin kur gjë. Prej grupacioneve tjera, 72 grupacione, ata marrin veç se atë që është në favor të atyn dhe. Që nuk është në favor, e hekin. Le të debaru, mos ja këthejnë njërin tjetrin shpinën për qështjet e dunjas, për trektin, biznis, ku ishte haxhia? Për që është dunjas, i një prek diqka, ka ndovë diqka, ka dalë do një fjarë, tre ditë maksimum. Mas tre ditë, nuk është lejuar. Nuk i e justifikuar me bojkotu vajnë tënë. Dhe ai që e pe pari cilem është ma i mirë, ma lavdruar. Por, qka do bëjmë ne se i mbledhim në kretë, për me bo për një mesele, do me thonë gjikim, atër me imbledh duhet krejt hadithet, krejt ajetet, krejt hadithet. Qka veproj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik prej sahabëve, dhe dy shokët e ti, kur nuk shkuan në luftë me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i bojkotoj ata 50 ditë. Më thënë, jo vetëm 3 ditë, 50 ditë. Pse? Se këtu bojkoti ishte për shkak të fejes, jo për shkak të dunjas. Bile edhe i urdhëroj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe gratë e Ka'b ibn Malik dhe dy shokat e veta, ti bojkotojnë burrat e veta. Edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i bojkotoj gratë e veta një muj. Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam bojkotoj gratë e veta një muj. Kjo të regon, do më thonë, kër i bashkojmë, le te debaru, dhe ajo që është tre ditë veç, edhe këta hadithe kjo të regonë, aha, ajo që është përqeshen e dunjas, nuk lejohet ma shumë se tre ditë. Kurse përqeshen e fejes, lejohet. Edhe është e pak u fizuar, deri sa njëri të pëndohet. Dikush thot në ajo dyshimin në përhap, po nëse nuk ka hijri dobi, pse me e bojkotu? A ka kështu dyshime? Nëse nuk ka dobi, atër mos me e bojkotu? Jo, ka dobi. E para gjë ka dobi për ty vetë vetën tënde. Se ata kërkojnë dobi veç se ka i bidaqiu me pasë, që ajtë kthehet. Jo, dobi ajo të është në ma përparsore, pëse? Ta rrush fejnë tënde, ta rrush vetën tënde. Edhe ajë nëse qëtër nuk përmisohet dhe vazhdojnë në divimin e vetë, ti e ke rrush vetën tënde. Ga mashtrimet e atit dhe divimet e atit dhe kurzat e atit. Pra ndajtë më thëmë, a i bon atit dobi, ta si bon dobi, ti e bojkoton. Wa alaikum salam, rahmatullah. E bojkoton dhe i largohesh. Edhe nëse ati personit, vepruesit, bidatqiut, nuk i bën dobi. Të ka bo ti dobis që e kërujt fejnë tënda. Kjo është shumë rëndësime e kuptu. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd. Mos dërhyni në shitjet ose në blerjet e juja. Kjo është menheq, të tha Shekh Fozani, Shekhu Themini. Menheq, me ecë, me këtë menheq. Si është kjo, do më thonë, mos me ndërhyjnë në shit blerjet? Nëse dikush e blenë për ty një tepik 10 euro, dhe vjen haxhia dhe thotë, pse e blejtë rëmzi, unë do të kisha shetë ty për 9 euro.
Kjo është ndaluar në islam. Edhe me i thënë ma dhonë, abe, aty kishte mali irë, do kishte gjetur mali irë taj filani fizeku, nuk bom pse, duhet me arrujt muslimanin zemrën. Se kur ti i informon me këta gjërë, aty aj mërzitet. A do në ti të mërzisish? Nuk do, a do në ti vetë vetën ta mërzisish? Jo. Ashtu duhet edhe për vlajnë tënë të shikosh, që mos mërzitet aje. E kuptut, kjo është menheq. Menheq që në ka të regu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ne do shaflasim do njerë nga mos këshu ma pa qëllim do shta. Abe aty kishe për 9 euro, se 5 euro. A i vishë se kishe blejt 10 euro. Pasa i mërzit e shkon të shpia, subhanallah, thot 3 euro, 4 euro i hupa. Jo, ke kujdes. Se ajo që ka ndovë ma vond që ti aprishish zemrën, është ma e madhe se ata 4 euro se 3 euro. Pra, tu t'ja rrush zemrën dhe lajnë tënë. Qa, mos mërzitet. Sikur se ti nuk dëshiron për vetën tënë të mërzisish, ose familia jote, atër mos e mërzitet në vlajnë tënë. Pra ndaj islami krejt në ka eduku, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Krejt, do më thonë, ti largohemi shkaqet që munden me prish raportet lidhja me zvlezërit, dashuria me zvlezërit, që të pengojt ajo dashuri, që të dëmtohet ajo dashuri, jo, krejt duhet me u ti hekim këta gjëra, të përmisohemi. Edhe paramendoheni nëse shoqëria muslimane e zbatoshin këta hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë shoqëri do kishin muslimanët? Në çfarë hajër do jetojshin muslimanët? Por fatkeqësisht për keqardhje, muslimanët sot mendojnë se zhvillimi dhe mirësia dhe hajri qëndron në Perëndim. Kusen Perëndim janë ata adhuruese vetes e vetë do shta. Organin e vetë do shta adhuron. Ose qenin ose diçka tjetër. Edhe ne mendojmë janë të përparuar. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bahuni robër të Allahut vlezër. Dhe thonë, ini vlezër për Allahun të baraka ve taala. Këtë vlazëri të jetë vetëm për hirë të Allahu të baraka ve taala, dhe të aruni maksimum për hirë të Allahu të baraka ve taala. Se me të vërtet në këtë gjë ka shpërblime të mëdhej. Thot Sheikh Rabia Hafidhahullah në librin e vetë El Wasaja El Menhegjia, thot se unë kam arritur një kohë që vllai musliman Selefiu e ndërmarte një udhtim me qindra mija kilometra, me shku të vllai vet musliman, me i dhënë selam dhe me i dhënë të dutë për i të Allah dhe me u këthin shpi. Krejt këtë do më thonë për dashuri, do më thonë nga dashuria për njërin tjetrin, për Allahun të barë këtële, dhe për asë një farë interes. Nëse ti në zemrën tënde diçka dikton, kur të jepet ti gëzohesh dhe kur nuk të jepet ti mërzisesh, atër dje se diçka ke problem në zemrën tënde. Ajo vlazëri nuk është për Allahun, duhet ta përmisosh në jetin. Edhe Sufjan e Theuri rahimullah thot, gjëja më e vështirë që kum pas njëtën time në jetin me kontrolu. Do shta thot Sufjani do njerë në të njëtin i badet, disa erë kishtë nevoj ta përsëris në jetin. Disa erë, njëti i badet, disa erë në jetin ta përmisosh. Se shetani hynë nga hyrje shumë lojdoshme dhe të ndryshme, që me ta prish në jetin, me ta prish ati badet. Edhe kur takosh me vlezërin tënë, nësi e gata kur t'jepet gëzohesh dhe kur nuk t'jepet je mërzitur, atër ke kujdes. Ke kujdes. A do në t'jesh gata që do shpërblehen, a do në gata që do mesin durt tha ata. Dhe pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el muslimu ahul muslim. Muslimani e ka vla, vlajnë e vetë musliman. E ka vla, do më thonë, në dashuri, e don atë, dhe në lojalitet, dhe në nus, do më thonë, nasiha, në këshil, e këshilon. Do thonë, nërës, a është prej nushit, prej këshilës, mos me ta tregu hakun, edhe me rime qëndru i heshtur, dhe me thonë, unë e majë qëndrimin,
sakit i heshtur. Unë hesh në këtë fitna. Shekë Rabia thot, kërret këta devimet që janë përhapur, kërret devimet, a është devimi do më thonë e ateizmit, a devimet e gjehmive, këtë tjerve, të tjerve, për shkak të njerëzve që kanë qëndruar të heshtur. Kur kanë heshtur njerëzit, janë përhapur këta devime me të madhe. Kurse sot njerëzit e quajnë, si kurse diçka është prej menhexhit, me qëndru i heshtur. Asë njerë nuk ka qenë gjithë të lavdruar, njeri u me heshtë. Ose është hak, duhet me lavdru, ose është batil, duhet me paralajmru. Ska në mes, në islam nuk eksiston neutralitet. Zvicra është neutrale, ashtu o thonjë. Nuk ka në islam neutral. Kjo është fantazi. Ose me hakun, ose me batilin, një ska. Në mes ska në islam. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej të drejtave mes muslimanëve është la yadhlimuhu. Nuk i bën padrejtësi. Padrejtësia mundet me qenë fi umuril maliyya, fi dima wal a'rad. Padrejtësimi i bën njeriu në pronën e atit, pasurinë, në gjakun e atit dhe në nderin e atit. Muhammed bin Hadi me Adli Gjeratën, dalja nga heshtja, qka quajt jad vlan nga Holanda, zinahqar. Kjo është padrejtësi në, qka në nderin e atit burit. Derin, kjo është ndaluar në islam, shko shumë fëmi që si e shpegon, më thonë, prej padrejtësis, prej musliman, dhe musliman të është, me i bo padrejtësi në nderin e atit. Me apërly në derin. Dhe ma e qudishme është që Muhammed bin Hadi 3-4 ditë para se të me qujtë zinahqar atë vlanë, argumentohesh me fjalat e atit, e merte si dëshmitar kundër vlezërve. Para 3-4 ditë para se me e bëat ligjerat, a e merte atë zinahqarën si pas shikimit të këndvështrimit të Ibn Hadit, a e argumentohesh me fjalat e atit, e mori si dëshmitar. Por kur ky bur nuk i shkoj mas lojas të vete, atër u bo zinahqar, atër u bo njeri u i kafeanave, njeri u i bordelve, e këshu më rath. Edhe ku në gjami, ku në Medinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kretë kjo do më thënë vështërëson punën pasaj, edhe gjinahën me katën. Abu Bekr el-Warraq thot se nuk ka gjë që e largon imanin aq shumë nga zemra se sa padrejtësia. Nuk ka gjë. Abu Bekr el-Warraq, nga selefët, nga kohën e Imam Ahmedi, thot, nuk ka gjë që e largon imanin, besimin nga zemra, se sa qka? Padrejtësia. Me bo padrejtësi. Padrejtësia është në pronë, a është në gjakë e njëriut, me vranë njërun me padrejtësi. Ose, fi, a aradihi, do thonë, në nderin e muslimanit, me apërlin nderin. Kjo është repësi që ndaluarë. Repësi që ndaluara. Ibn al-Qayyim rahimullah thot, baza e çdo të mirës, baza e çdo të mirës është el-ilm wal-adl, dituria dhe drejtësi. Kurse baza e çdo keqe është jahl dhe dhulm, ignorancë dhe padrejtësi. Pra duhet me pas njëri kujdes. Mos me bo askujt padrejtësi. Fudejl ibn Iyad rahimahullah thot, o robi Allahut, ty nuk të lejon të i bosh padrejtësi derit dhe qenit. Si është atër me muslimanet. Nuk të lejon të i bosh padrejtësi as derit. Pse i përmen këta dy kafsha, do më thonë të ulta. Derin dhe qenin. Nuk të lejon të i bo padrejtësi. Si është atër? Si është atër me i bo muslimanit. Si është atër me Abu Bekr el-Baghdadi, Bin Laden, krejt këta shejtana, edhe shejtanat e shqiptarve, Abdurrahman Bala, Recep Nemishi, Sadullah Bajrami, Shefqet Krasniqi, krejt këta mbeturin, Ahmed Kalaja. Ata thoshin, Shefqeti thoshte, kanë pa me la që kanë pa në Siri. Po tash i shujtën ata, se e panë se shteti fut në Burg, edhe Burg o shiron pak. Edhe kështu kanë i huancat menhegjin, i huancat e kanë këtë menhegj vla, kanë shkruetu në librat e veta, kërë shteti bojt jashpër, ne e zbusim vetëm, punojmë në poshtë.
shehtazë. Kur shteti është i dobët që regulli, e shfaqin vetë vetën me. Që është me nëhegjë i Ikhwani? Dhe këta në pa dishin, pa pik dishin, se janë Ikhwanca. Shefqeti është koka Ikhwancave në Kosovë. Imami Ikhwancave mund është me i thonë. A i shko ke Kardavu me apudh balin. Kurse ata që bona që në, ku e bona atentatin e fundit të Sri Lanka, ku ishtë ajo? Sri Lanka bona para... Para një mujë diçka, ose 2-3 mujë, Sri Lanka u bë një atentat i madh. A, Sri Lanka ishte? Ai kryesori që kishë organizu, para disa javë, para se ta veproj ata vepër e shëmtuare prishur, e pa drejt, kishë qenë ki Kardau i për vizit. Shko si lidhen krejt, edhe pasaj bojnë si bafajshëm, dhe qajnë lota krokodilash, nuk u vlena i lota asë në gjë, janë gë një shtarë të pastërë. Kur hyn ti shtëpia i gjetën kredit bank, sikur se banka botërore, dollar, franak, euro, kshu kshu rial, kredit. Nga ku? Ikhwanul muflisin vla, ikhwanul muflisin. Luajnë me parat e muslimanëve, i ke shpërdorin parat e muslimanëve. Ai Sheikh Khalid, ai vllai Khalid Baqais, pronari milah mirathul anbiya, ai është vetë, domethënë multimilioner, dosha multimiliarder, se babi i tij punon 40 vjet me naftë. Me benzina që në gjitha. A i thoshe se ikhwancat kanë njerës punëtor që i qojnë në përgjamiat e Saudisë dhe Kuvajtit dhe Emiratve me i kap njerëzit të pasur. A i shikon, dalojnë njeri ju kur ka. A i donat me i kap. Se më nefton 5-6 me i kap ashtu, zëqatja atit miliona është. Edhe pastaj, krejt ata zëqati këtë që përdorinë. Me kardavin, me kret kokat e devimit të. La je zlimu hu, nuk lejohet me i bo padreci. Wahb ibn Munebih, i erdi njëni pre Havarishve, i thanë, kjo ka mendimet të Havarishve. Wahb ibn Munebih i tha atit, një ajo maca, që e kam shel ajo gruja në shpin, dhe nuk i ka leju me dal maca me të ushqehet ga natyra e priasht, me qka e dënoj Allah? Me gjehennem. Wahbi më mune bihi tha, kjo është macë, kafsh, qka është me muslimanina, ta vrasish, dhe ti bësh pa drejtësi, e ta luftosh. Macën dënojë me zjarë, qka është me muslimanin, e vrasin musliman me qindra musliman, edhe thot, i afrojmë Allahot. Pasaj thonë, ajde, në këtheni, aj, si kishen, lavrë muhajgjiri, se kishen ata dhe gjallat e Kosovës. Pasaj thoshin, ajde na ktheni tash, kret kërkojnë të kthehen Kosovë, kret kërkojnë Zvicër të kthehen. Kurse ata ishin që i flugishin pasaportat, në zjarë. Kret, sinema, kinema kështu, film, që mi mashtru musliman, me shkuat që. Edhe të hupet atë që. Ajë njëni Austris, ajë Abu Sam el Gharib. Rruga gjak, këta njës, rrugës janë. Aty pa dy njerëz i vret para kamerës dhe i thot Merkel, Angela Merkel, tu hyndin, më thonë, ti qenë, ti e qenë. Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur i shkrujti letër Heraklios, udhëheqësi mbreti i Romakve, i tha ila azimi Rom, tek i madhi i Romës, nuk i tha ti qenë, jo, azim Rom, i madhi i Romës. Pre Muhammedit, Ibn Abdillah, i dërgori Allahut, tek i madhi, adhim i Romës. Nuk e shëmtoj, nuk i tha ti e kështu, ti skupton ti e der, ti e kështu, jo. A i deshet hajri pat, me pranu islamin, me hynë islam. Edhe pasana të regon ata prava. Në dalin, pse deri sot nuk janë pastru prej Abu Bekr al-Baghdadit, prej Bin Ladenit. Kur flasin për tekfirizmin për Havarish, sikur se nuk ka sot realitet ajo. Ajo ka qenë para 1300 vjetë. Ama sot atë mendime nuk i ka bura që e mbajnë atë mendim. Sikur se Bin Laden nuk ekzistojnë, Abu Bekr al-Baghdadi, Zarqawi, krejt ta. Sikur se nuk ekzistojnë. Jo duhet mi cek në emra edhe mbi emra, që të ruhen muslimant nga shirja atynve. Në luftën e Bedrit, as Abu Bekri, as Omeri, as Aliu radiallahu anë, nuk i pan me laqet.
Abu Bekri, njeriu më i mirë mas pejgamberve, nuk i pa me laçet. Këta devjante i pa me laçet. Çfarë devim kjo? A ka devim më matë matë se kjo? Abu Bekri, radiallahu an, e Siddiq e kësaj umetit, nuk i pa me laçet. Kurse këta njësë të devijuar, që në deri që ke bonë si lëpunoshin aty, i pa me laçet. Dhe pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, La wala yakhdhuluhu. Dhe nuk e trathon muslimani, nuk e trathon, domethën tjetrin. Çka do thot kjo? Thot Sheh Uthemin rahimullah, kur ndodh situata që ai musliman, ai njeri ka nevojë ta ndihmosh. A i ka nevoj të ndihmohet. Dikush, për shembull, flet kundër atin me padrejtësi. Ti nëse në atë moment e bosh nxitje atë tjetrin që flet me padrejtësi, i bën nxitje me flas kundër tjetrit, atëre ke tradhtu vllajën tënd. Por në atë moment e ke obligim çka? Ti thosh ke frikë Allahun dhe largohu nga kësaj muhabetit, i kësaj muhabetit. E jo me nxit edhe ajt vazhdon të thellohen në muhabete, kjo është rasti. Prandaj duhet me pas kujdes, kur ndodhin kështu situata në jetën e përditshme, me kujtu këta hadithe, këta fjalë, këta këshilla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E jo ti me nxit edhe më shumë. Sidomos kur e din se është fjala me padrejtësi. Sikur sa ata njerëzit që prej shkaqeve që njeriu nuk kthehet prej devimit, është që ka njerëz që nxesin ata në atë devim. Prej shkaqeve, pse disa kokra, halebiu, qetri, pse nuk janë kthy, ka ata rrethi ngusht, i thonë, mashallah, shikë, Allah është përbleft, Allah u trujt, Allah u ta zgjat jetën. A i thë mëndonë se qenë ka mashallah, nuk boj ka i do një problem. Ama me qenë ai rreth i ngush, me thënë, ittaqillah, ke frikë Allahun, ti e të deviju, kthehu. Atër ka njërin qetri, thot pesti, aha, thot ka dalë, prej ta me ndonë njërë. Edhe këshu me i bën hedi, edhe me tjetëri dhe me qetri. Ando, kërë në shofit dikan, se flet me padrejtësi dhe jo me hak, atër jo edhe ti të fusësh edhe ma shumë keq aty. Po, me enalë se kjo është rasti da i vlau jotë. Wala je këdhibuhu. Wala je këdhibuhu, në thonë nuk e gënjen. Nuk e gënjen as me goj, as me vepër. Por gjithmon ja të regon të vërtetën. Gjithmon është i sinqert me vlajnë e vetë. Gjithmon është i sinqert me vlajnë e vetë dhe e këshilon për hajrë dhe për hakë. Wala je hkiruhu dhe nuk e nënshmon, do më than, lajes të zgjiruhu, nuk e bën i vogël, nuk e zvoglon, do më than, vlerën e vlajnë e vetë, me e gjvlerësu, nuk e gjvlerëson, duke e pa vetën, ma e mirë dhe ma e lartë. Kjo nuk është prej moralit të një muslimanit, të një selefiu. Me e pa, do më than, vlajnë tënë, mat ulët, kurse vetën tënë dhe mat lartë. Edhe në atë librin që përmendëm më para të Imam Al-Ghurri, rahimullah, akhlaq el ulema, prej akhlaqve, prej edukatave të dietarëve është, se ai gjithmonë e shikon vetë vetën të mangët, dhe të tjerit të vlezërit e vetë i shikon gjithmonë se janë ata më mirë se ai. Kjo është, më thënë, njeriu mendon për vetë vetën e vete, se ajo është maj keqë sekret, maj mangët. Kurse të tjerë janë më të mirë saj. Kështu mendon njeriu për veten e vetë. E jo më mendon se ai është më i përkryer, më i dalluar, më me kuptim. Se kështu hyn edhe kryelartësia, kibri. Edhe pastaj kur shofish, është largu. Se Muhammed bin Hadi ishte ai që thoshte ana, una. Unë s'kam frikë, unë kështu, unë ashtu. Unë do bëj ashtu me ata, unë do i bëj ashtu.
Una, gjithmonë una, una. Edhe bile kur thoshte ktheuni ke dietarat e mëdhej, Sheikh Rabi i thot aty, tregona kush janë ata dietar të mëdhej. Ktu tregon devim të qartë të Muhammed bin Hadit, se gjuha e selefiut është gjuha e qartë, nuk flet kështu me në përgjithësi. Kur flet selefiu thot dietar të mëdhej, ky fulan, filan, filan, jo dietarat të mëdhej. Pastaj thanë disa vëllezër, do të thotë me dietar të mëdhej që mendu vetë vetën tënde. Vetë vetën tënde që mendu. Jo Rabia dhe Ubejde dhe kështu me radhë. Po vetë ose vetë. Edhe pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam at-taqwa ha huna. Do të thonë, devotshmëria është këtu. Do të thonë tekon gjoks në zemër. Dhe këtu thot Shejhu Uthejmin rahimullah se kjo tregon at-taqwa ha huna, takfallohu është këtu. Kjo tregon se devotshmëria është në zemër e jo ala lisan, fil lisan, do të thonë nuk është në gjuhë ose jawarih në pjesat e trupit, por gjuha dhe pjesat e trupit e pasojnë zemrën. Edhe si që thot Ibn Rajab rahimahullah se zemra është mbreti i trupit. Zemra është mbreti i trupit. Nëse ajo përmisohet, përmisohen edhe ushtarat tjerë, do thonë gjymtyrat tjerë të trupit. Nëse ajo kalbet është i prishur, edhe pjesët e tjera të trupit prishen. Edhe pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kullu muslimin ala muslimin haram. Çdo musliman e ka haram dhe muslimanit, cila gjora, demuhu, gjakuja atit, meluhu, prona atit, dhe irdihi, dhe nderja atit. Këta tre gjora janë të paprekshme tek muslimani. Përveç se me argument për Allahu te bareke ve teala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe këta gjora, nëse vjen për zbatime dhe sëne gjora, tek gjukata shëriatike, jo vetë me e zbatu. Në islam është ndaluar vetë gjykimi. Repsisht është ndaluar, pse? Se bëhet fauda, bëhet nga, do më thonë, të lovi. Nëse ndikush të avret ty, ti a këthen qetër, ti a, kjo nuk përfundon. Prandaj është ndaluar në islam. Ku vjena? Mahkama shëriia, do më thonë, gjykata shëriatike. Nëse nuk ka, khalas, bon sabër, deri jomul qiyama. Ama vetë me vepru diçka, nga vetja jote, nga emocionet e veta, është ndaluar. Inshallah po përfundojmë me kaq, bëjmë pak pauzë dhe vazhdojmë pastaj. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad. وعلى آله وصحبه وسلم. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.